Përshëndetje të gjithëve dashur miq, mirë se erdhët në Pasdite në Top Channel. Shpresoj për të gjithë jetë një javë e mbar, duke marrë parasysh që edhe gjatë fundjavës pothuajse kemi parë fytyra të buzëqeshura, momente emocionante gjatë kësaj fundjave, duke qenë se ishte një ditë e rëndësishme e shënuar, siç ishte Mother's Day. Kemi parë në rrjetet sociale të postuara pafundësisht foto të nënave të reja, të atyre që e kanë provuar çfarë është të qenit nën, apo edhe të fëmijëve që në një farë mënyrë i kanë dedikuar gjithë mirënjohjen e tyre nënave. Sigurisht të jesh nën është diçka që nuk besoj ka shumë vend për fjalët për ta diskutuar, si rol apo si emocion, por sigurisht të jesh nën është pothuajse e ngjashme, e krahasueshme, madje e barazueshme me të qenit motër. Të jesh motër, nuk e di, të gjithë njerëzit që e kanë një motër, apo janë motrat e din sa i madhe dhe sa i gjerë është shpirti i motrave, sidomos kur bëhet fjalë për marrëdhënien e një motre me një vllai. Imagjinoni tani në gjithë këtë kontekst një motër që ka humbur vllain e saj dhe ka humbur vllain e saj, po themi në një betejë që ai kishte për të mbrojtur jetën e motrës dhe të fëmijëve të saj. Dhe kam fjalën këtu për një ngjarje që ka ndodhur në dhjetor të vitit 2016, shkurtimisht u fol shumë në media, në atë kohë u trajtua si një konflikt familjar, u trajtua si dhunë në familje, ku Marian Levanti, ish-bashkëshorti i historianes Elena Kocaqi, ka shkuar në shtëpinë e kësaj të fundit dhe ka qelluar me thik nënën, baban dhe vllain e Elenës, Altinin, i cili në fakt e humbi jetën në spital shumë ditë më vonë në shkurt të këtij viti. Unë sot kam ftuar në program Elena Kocaqi për herë të parë flet për këtë histori, por jo vetëm për historinë. Ne tashmë të gjithë i dim detajet e asaj historie, por mbi të gjitha për Altinin. Kush ishte ky njeri që mbase shumica nuk pati fatin ta njihte kurrë, por sigurisht ne do të flasim sot edhe për kontributin që ai ka lënë për të gjithë shqiptarët, që besoj janë të gjithë interesuar për historinë e Shqipërisë dhe për rrënjët e tyre, një kontribut që pavarësisht se Altini nuk do të jetë më mes nesh, ne të gjithë do t'ia dim vlerën. Mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën, Jelda. Elena, kanë kaluar pak muaj që nga momenti kur Altini është ndarë nga jeta. Dua të di pse vendose të flasësh sot. Dhe si është gjendja jote emocionale dhe a janë qetësuar ndo pak gjërat në familjen Kocaqi? Në fakt, kur më ka marrë gazetarja juaj, atë ditë në telefon për të folur për ngjarjen, për librat e Altinit, sepse kishe parë që kishin dalë libra, unë atë të ditë e pash në ëndër Altinin. Dhe fakti që ajo më mori në telefon e mora sinjal që ai donte që unë të dilja të flisja për ata dhe për librat e tij. Dhe i kam thënë gazetar soi po do vi, pavarësisht se kam pasur kërkesa dhe nga shumë gazetarë të tjerë. Edhe, nuk e di, ishte një moment që e vendosa që të vi të flasim për librat e tij, për kontributin e tij, sepse ai njihet për kontributin që ka lënë. Kolegët absolutisht, të interesuarit e fushës të albanologjisë, historianët e njohin shumë mirë kush është Altin Kocaqi, por ne sot i flasim një publiku më të gjerë. Prandaj do po e bëjmë këtë bisedë. Dhe Altini ishte një djalë i shkëlqyer, nuk po them një baba i mrekullueshëm, një bashkëshort i shkëlqyer, një vëlla që shumë rrallë mund ta gjesh. Unë kam qenë shumë e lidhur me të. Unë kam qenë e lidhur sepse ne jemi një familje e madhe me të gjithë vëllezërit dhe kam qenë motra e madhe. Dhe si thosh kam qenë ajo mamaja numër 2 e shtëpisë për to, sepse sinqerisht është kjo dashuria që ka motra për vëllain, është dashuri që shkon te nëna. Ajo ndjesi është. Dhe gjithmonë kam qenë e lidhur dhe sidomos vitet e fundit me Altinin kam qenë shumë e lidhur dhe për shkak të studimeve që konsultoheshin. Ju ishit pak a shumë të dy në të njëjtën fushë. Po, në të njëjtin fushë, konsultoheshim me njëri tjetrin për historinë, ai më pyeste. Dhe gjithmonë kemi qenë shumë në kontakt, por jo vetëm nga ana vetëm profesionale, por edhe nga ana si thosh familjare. Altini ka qenë shumë i lidhur me fëmijët e mi e donin jashtëzakonisht shumë, të dy. Dhe edhe me çdo gjë që përjetoja unë në familjen time, Altini ka qenë tmerrsi shumë i lidhur. Sigurisht nuk është e lehtë nëse do të kthehesh pas në kohë duke kujtuar ngjarjen që duhet të ketë qenë realisht shumë e tmerrshme, po është e thjeshtë për të folur për kontributin e Altinit edhe për masat e një shkencëtari si ai. Dhe megjithatë unë dua të të pyes pak për mënyrën se si e keni parë ju, mënyrën se si është trajtuar nga media kjo ngjarje. Është folur shumë, po deri diku kam kuptuar që dimensioni njerëzor është prekur aty, po nuk është kuptuar... Jo, dimensioni profesionali Altinit. Dimensioni profesional nuk është folur fare. Në fakt, mediat e dhanë si lajm, unë shoh që shumë media kanë qenë korrekte, shumica mediave, me thënë të vërtetën, në transmetimin e lajmit,
Por nuk u dha që në momenti që Altini në fakt ndrojet, nuk u dha që Altini ka qenë edhe studius, u dha sikur ishte vllai i Elenës, por nuk ishte vetëm vllai i Elenës, po ishte studius, dhe një studius që premtonte domethënë fillu karrierën dhe ishte për të ardhmen e tij ishte, si thua, premtonte kaq shumë sa që un po them që është një nga humbjet më të mëdha të botës së historiografisë shqiptare, sepse ai kishte një projekt kaq të madh në këtë fushë, që fillonte me përkthime dhe me botimin e disa librave që janë bazë për historinë e Shqipërisë, të cilat shpesh i kishim konsultuar të dy bashkë, dhe që kishte plan për t'i bërë në të ardhmen, sa që u mendoj se vërtet ka qenë një humbje shumë e madhe, jo vetëm për familjen. Njerëzit janë humbje për familjen e tyre, për bashkëshorten, për fëmijën, për nënën, për motrën, për vëllain, por janë dhe humbje për shoqërinë, sepse ne vim në këtë botë dhe ajo që ka vlerë njeriu, do më jeta e njeriut është më e vlefshme se gjithë planeti, si jetë, por kur flasim për jetën e njeriut nga ana e kontributit që jep shoqëri, atëherë dimensioni i jetës së njeriut në këtë rast bëhet shumë i madh dhe shumë i vlefshëm dhe shumë i shtrenjtë. Dhe në këtë rast mendoj se Shqipëria ka humbur edhe një studius të shkëlqyer, i cili mendoj se do t'i jepte vepra edhe më të mëdha se që ka dhënë deri tani. Unë mendoj se karriera e tij sapo kishte nisur në fushën e aq i fuqishëm ishte dhe aq shumë premtonte, saqë po e diskutoj një humbje nga më të mëdhajat në historiografinë shqiptare. Do të flasim pak më vonë për atë çfarë ai ka lënë, për atë çfarë ti po çon përpara nga punët e Altinit dhe nga studimet e Altinit, po më lër të pyes pak si ndihesh ti si motër, duke marrë parasysh rrethanat e vështira të ngjarjeve. Me thënë është e madhe pesha e përgjegjësisë kur një vllau humbet jetën në mbrojtje të jetës motrës dhe fëmijëve të saj? Të thuash në fakt ka qenë një trondia më e madhe që kam kaluar unë jetën time. Nuk ka qenë e lehtë për mua, ka qenë shumë e vështirë. Kam pas prindrit, vëllezërit, pjesën tjetër të familjes shumë afër. Të them të vërtetën, ato më kanë mbështetur, shoqëria. Dua të falenderoj publikisht të gjithë shoqërinë time, miqt që na kanë ndënjur afër, mesazhet e mia në Messenger mund të jenë mira, nuk kam mundur të kthej dot përgjigje, dhe i falenderoj pa mas, dhe unë dhe familja ime, dhe unë uroj që të gjendem atyre njerëzve vetëm për gjëra të mira dhe kurrë mos të gjendem për të tilla gjëra. Megjithse ne në familjen tonë nuk kemi përjetuar kurrë gjëra të tilla. Unë jam rritur në një familje shumë të qetë, familje e madhe. Kemi qenë fëmijë të shëndetshëm të gjithë, nuk kena pas kur probleme me qenë në spital dhe jo me pas probleme të tilla. Meritë mamas time dhe babait tim që dua të them që i dua shumë. Fati i madh për mua që i kam. Janë dy prindër të shkëlqyer, kanë qenë mësues gjithë jetën e tyre dhe na kanë edukuar në mënyrën më të mirë të mundshme për të qenë njerëz denj të shoqërisë ku jetojmë. Dhe mamaja është kujdes kaq shumë për ne, saqë ne kurrë nuk kemi parë të vemi në ndonjë spital apo na ka dhënë pa fund keni telashe apo probleme, konflikte të tilla. Edukim, ushqim në të gjitha drejtimet. Pra janë 3 bazat me cilën ti mund të rritësh fëmijën dhe ato 3 ato na i kanë dhënë, nuk na ka munguar kurrë. Mama ime shumë punëtore dhe fat po them që unë kam pas nën atë. Çfarë ndodhi? Dhe kjo përjetimi, do më thënë, kjo tronditje është shumë e madhe për mua, sepse unë s'kam përjetuar kurrë gjëra të tilla në familje. Dhe sigurisht që tronditja është shumë e madhe. Absolutisht, unë nuk e mendoja kurrë, do më thënë, që mund të ndodhte ndonjë gjë. Nuk e kishit parashikuar që gjërat mund të shkonin deri në këtë pikë? Absolutisht. Çfarë kam bërë unë dhe familja ime për palën tjetër, është e tillë që minimumi do të ishte mirënjohja nga ana e palës tjetër dhe jo si thosh, mos mirënjohje, po më tepër se saktë mos mirënjohje. Pse u gjend Altini aty? Pse u gjet vllai yt aty? Jo, përse ne banojmë të gjithë në një banes. Ne banojmë të gjithë në një banes dhe do jemi të gjithë aty. Pra, motra vëllezër ne banojmë në një shtëpi 4 katësh, kështu që aty jemi motra vëllezër, nuk është se u gjend, aty ishim, më kupton? Dhe ka qenë rastësi deri diku kjo. Por ti ke qenë prezent aty? Unë jo. Kur ndodhi ngjarja? Jo. Kam qenë një pjesë të ngjarjes, pjesën tjetër kam qenë me fëmijët. Dhe çështja është se unë jam për ato që në momentin që një marrëdhënie merr fund, është humanizëm, qytetari, që të dyja palët të ndahen në mënyrë kuptim, dhe si juriste unë do të sugjeroja që palët shkonin para një noteri, bënin një marrëveshje, të mos shkonin as në gjykat. Absolutisht, vetëm për njërin e marrëveshjes shkojnë gjykat, si qytetar të shkonin, të bënin një marrëveshje, të ndanin me mirë kuptim të gjitha gjërat që kishin me njëri tjetrin. Ashtu desha dhe unë, shkova para një noteri, bëra një marrëveshje, i premtova që nëse gjykata do të lindte fëmijën kaq herë, unë do t'ia lija sa herë donte. I premtova t'i lija çfarë donte, nga ana ekonomike, nga ana financiare, nga ana i dhash çelësat e makinës, gjithçka. Nuk jam tip që jam
jam shumë idealiste të në dua brendësinë time, krevatin për absolutisht, gjysmë. jo, absolutisht. Tandaj. Mendoj se jeta shumë e shkurtër për të bërë kaq të ngushtë. Dhe e bëra dhe marrëveshjen, pala tjetër nuk deshi. Atëherë, unë u drejtova gjykatës, sepse kjo është një mënyrë për të ndarë, derisa si jetonin bashkë, nuk është pse vazhdonte dhe të rrinte më e lidhur martesa. Dhe kjo e acaroi palën tjetër, e cila, si thua, bëri çfarë bëri. Reagoj në këtë mënyrë. Zoti Levanti ka akuzuar gjithmonë familjen tënde, madje në mos gaboj duke u referuar gjithmonë lajmeve dhe deklaratave që ai ka dhënë, në një farë mënyre e ka konsideruar këtë si arsyen e gjithë asaj që ndodhi. Një hakmarrje ndaj familjes tënde që po themi ai e ka konsideruar si shkaktarjen e divorcit tuaj. Realisht familja ka qëndruar larg, çfarë qëndrimi kanë mbajtur? Unë kam dy prindër që nuk i ka tjetër. askush. Unë kam i babat mrekullueshëm dhe i nënt mrekullueshme. Që në adoleshencë vendimet për jetën time i ka marrë unë dhe asnjëherë nuk më kanë ndërhyrë prindërit e mi për asgjë. Nëse unë jam këtu ku jam sot, ja di vullnetit Zotit radh parë, ja di prindërve të mi dhe punës që unë punoj ndoshta ndonjëherë dhe 24 orë 24. Dhe çfarë kanë bërë ato prindërit e mi, që unë do t'ia këshilloja gjithë prindërve të tjerë nëse do të arrijnë fëmijë të suksesshëm, të bëj fëmijë të përgjegjshëm. Dhe unë kam pas gjithmonë lirinë për të marrë vendimarrje në jetën time private dhe në jetën time publike. Prindërit e mi më kanë mbështetur, sa herë që unë jam rrëzuar, kanë qenë aty për të mbështetur mua, kur nuk më kanë thënë që ti duhet bësh këtë apo duhet bësh këtë, mund të më dhënë një këshill, por gjithmonë vendimet i kam marrë unë. Dhe kur kanë qenë vendimet gabuara dhe unë kam gabuar, pikërisht kam pas prindërit aty për të më këshilluar dhe për të më mbështetur. Fati i madh që i kam, i duar jashtëzakonisht shumë. Nuk ka prindër kaq, sepse ato kanë qenë mësues dhe gati psikolog në marrëdhëniet me ne. Dhe për këtë arsye na kanë bajt shumë afër dhe unë jam një fëmijë goxha i përdhelur në kuptimin jo të keq të fjalës, se unë jam rritur mes 4 vëllezërve, një xhaxhallarët nuk kishin dhe ato goca dhe kam qenë po jo përdhelur në kuptimin negativ të fjalës, por përdhelur në kuptimin pozitiv, sepse jam shumë e dhimbshur, përsëri e dashur dhe unë në gjithçka që kam ja dedikoj atyre dhe kur po them dhe në këtë marrëdhënie dhe në marrëdhëniet të prindit e mirë ku i fare. Baba im dhe nëna ime asnjëherë. Absolutisht. Thjesht mua vjen shumë keq që prindërit e mi dhe vllai im u involvua në këtë çështje, por unë kam pas fat që kam atë familje, kam pas atë vëlla dhe kam ato prindër. Dhe i deklaroj publikisht që i dua shumë. Është normale në situata të tilla, familja është ajo që të gjendet pa marrë parasysh, domethënë që gjërat shkuan këtu ku shkuan. Më fol pak për jetën e Altinit. Më fol pak për familjen e tij. Altini ka një djalë 11 vjeç, Atrean, e përshëndesim, nusën, Olsën. Po thuash që nuk ka shkëpyer njëherë një fjalë me ato nusën që ka patur, ka shkuar shumë mirë me njëri tjetrin. Më vjen keq edhe asaj jeta i shkoi në këtë drejtim, edhe për djalin, sepse ai ishte shumë i lidhur me djalin, jashtëzakonisht shumë i lidhur. Altini ka qenë në emigracion për shumë vite fatikisht dhe pastaj është kthyer dhe vazhdoi studimet për histori, nga që unë kisha mbaruar për histori, pastaj mbarova për juridik, për shkencë politike dhe fillova të shkruaja që nga 2005. Ishe ti, po themi, shkaktarja e rrugës që ai mori? Pas meje, disa vite më pas, dhe unë i këshillova që ai të vazhdonte studimet me qëllim, sepse kur vazhdon studimet ke dhe metodën e kërkimit, i ke shumë të lehta. Pra nëse ti do mundohesh kur je amator në një fushë, nëse ti do mundohesh për shembull që të bësh një punim me shumë sforco, ndërsa kur je profesionist, ti di metodën dhe e bën shumë kollaj një punim. Dhe ai vazhdoi studimet, mbaroi ato, filloi master për arkeologji, cilin e kishte fakt me shumë qejf, kishte shumë dëshirë që ta përfundonte masterin dhe që nuk e përfundoi fakt. Kishte arritur që kishte botuar në fakt disa studime, një për Maqedoninë, një Shqipe Pellazgë, dokumente historike për gjuhën shqipe. Kishte punonte për Infopress, që ishte një gazet online në Kosovë dhe ai publikonte pothuajse çdo artikull për ditë. Do të dish për një që shkruan është shumë e vështirë që të publikosh për ditë çdo artikull, sepse unë shkruaj vetë, dhe nëse unë nuk jam në gjendje shpirtërore të mirë, unë nuk shkruaj dot. Me komandë nuk shkruaj dot, më thua do ulësh të shkruash sot, sepse kjo është detyrim që ti ke për atë dhe ajo ishte një lodhje shumë e madhe për atë. Përveç se nuk janë shkrime që janë krejtësisht subjektive, dhe janë shkrime që duhet bazohen mbi disa fakte dhe disa analiza. Dhe nga ana historike do fakte dhe analiza, dhe nga ana tjetër do dhe gjendje shpirtërore të mirë, që ti një ditë mos jesh mirë dhe nga ana shëndetësore dhe nuk shkruan. Pra dhe ai kishte mundim shumë i madh, por ai e bënte me shumë dëshirë dhe ishte duke në fakt kishte publikuar në Kosovë një pjesë të Bopit, një gjutari gjerman për gjuhën shqipe dhe të Kupitorit, që është një arvanitas në fakt që ka bërë një studim për periudhën e origjinës shqiptarëve dhe të gjuhës shqipe deri në shekullin 19. Pra ka studiuar ose ka parë këto studiuesit e huaj,
Dhe ishe duke punuar në fakt me një punim të fillim shekullit 16, që janë 13 e mërkurbuas, që ishte një poem Tema e vështirë dhe po e përkthente nga greqishtja dhe e këshe përfunduar këtë bruto, dhe unë i kam botuar të 2 studimet, edhe poemën e mërkurbuos, edhe panojot kupitorin studime shqiptare. Librat kanë disa ditë që janë shpërndarë në të gjitha librarit. Ato për historiografi shqiptare kanë shumë rëndësi. Mërkurbuo ka rëndësi sepse flitet për fisnikërinë shqiptare, e cila me ardhen e perandorisë osmane emigroi drejt perëndimit. Ne dim shumë pak për këtë. Dhe kur flasim për Mërkurbuo Shpatën, flasim që është një pinjoll i dinastisë së Shpatave që kanë qenë despotë e Peloponezit, dhe ky ka lindur në Peloponez, se Peloponezi në atë kohë nuk ka pas grek në kuptimin që ka Greqia sot, dhe ky libër edhe një herë vërteton që edhe etnia maqedone është shqiptare, edhe etnia greke në shekullin ose territori i Greqisë në shekullin e 16 Peloponezi banoi vetëm nga shqiptar arvanit. Vetë Zani Koronaj ose Zani Koronit është përsëri një shqiptar i cili ka shkruar në poemën për Mërkurbuon, që është fakt autori i veprës origjinale, dhe që është përkthyer nga Altini, dhe Altini e la këtë punim bruto, unë e mora nga një shoku Altini që ja kështë dërguar, ma kështë dërguar dhe mua në fakt, dhe i bëra një redaktim nga greqishtja përsëri punimit, sepse duke që se Altini nuk ishte, nuk mund që do më thënë ta botoja pa e kontrollova dhe njëherë për këthimin, e kontrollova një herë po 3 herë, dhe mundova që ta redaktoj, ta përshtas, ta bëj dhe të bëjë sa sqarime nga ana historike. U mundova shumë, sepse ishte një greqishtje me fjalë mesetare, që nuk ndodheshin as në fjalor etimologjik, madje as në fjalorin e greqishtes sotshme, dhe sigurisht duke qenë se greqishtja është një gjuhë tekne, jam munduar që disa fjalë që nuk ndodhen as gjikundi të hap, të studioj, të zbërthej për të parë kuptimin e tyre origjinal, pra ka qenë shumë e vështirë edhe për ato. Shumë e vështirë, megjithatë ti arrite ta nxjerrësh librin ta botosh. E botuam. Unë kam punuar me këtë pas i Altini nuk ishte më, afërsisht nga 16 orë në ditë. Nga 16 orë në ditë, po jemi akoma në maj. Ku Altini është larguar nga jeta në shkurt. Në datën të shkurt. Unë kam vetëm një pyetje, ku e gjete fuqinë, ku e gjete forcën? Dhe jam shumë e sigurt që ka shumë njerëz që pyesin, ku e gjete forcën? Tu mbasësh vllain dhe tu ulesh të punosh 16 orë në ditë për të botuar një vepër historike. Në fakt, takimi im i fundit me Altinin ka qenë spital. Dhe më tha që më fërko këmën. Dhe i kam fërkuar këmën e majt, fatikisht. Kam fërkuar dhe i kam puthur këmën. Ka qenë takimi im i fundit me ta. Dhe i thash që e doa shumë, dhe realisht më qeshi, sepse a ishe shumë i dashur, në fakt. Dhe nuk di qa fjallësh i kam thënë më që e kam lastuar, e kam përkdhelur aty në spital, dhe doja të thoja njerëzve që ju thoni njerëzve që doni, ju thoni njerëzve që doni për ditë që i doni, jeta shumë shkutur, ne jemi sot dhe nesër nuk e ti ma jemi, dhe në fakt është shumë, si thuash, e rënd për njeriu ku largohet nga kjo botë, dhe shpeshti nuk ja ke thënë se sa shumë e do, mu të pak të mu kryua mundësia dhe shansi që takimin tim të fundit t'ja them ati se shumë e doje. Dhe në momenti që ai u largua, për mua ka qenë shok. Unë nuk e mendoja fatikisht se do ndodhte. Lam në një porosia të ditë? Jo, sepse ai nuk fliste më, për arsye sa ato e mbanin në gjumë dhe i kishin hapur dhe një këtu në dhe nuk fliste dot, vetëm bënte shenja. Dhe kjo na mbeti dhe peng se nuk na la asnjë porosi. Dhe ne s'mendonim kur, ne mendonim unë vetëm ndroja festën që do vinte në shtëpi. Do më thënë, kur nuk mendoja deri në ditën e fundit që ai do ikte, dhe për mua ka qenë shok jashtëzakonshëm. Madje unë s'kisha as rroba të zeza ditë. Shoqet çfarë mund gjeja që të vishja, sepse nuk e mendoja, jo të përgatitësha, por nuk e mendoja kur njeriu e mendon edhe të keqen, edhe mund ta shkruaja në përmend, por kur nuk doja ta pranoja. Dhe ato ditët e para sigurisht kam qenë shumë e tronditur, pasandaj unë jam nga ato njerëz që gjej kurajo për t'u marrë me punë për të harruar, dhe them shpesh që puna është një nga ilaçet më të mira që ky është emision deri diku, sepse edhe puna për të harruar, por edhe për t'i plotësuar atij atë punim që ai e kishte lënë. Dhe kjo është se të është më e pakta që mund bëja unë për të. Unë i pja jetën për të. Kjo është më e pakta që mund bëja për të. I thirrë logjikës. Koha e hedhur dëm duke vajtuar, do të ishte një kohë shumë e çmuar për të çuar përpara atë që ishte ëndra e tij në një farë mënyrë. Absolutisht, dhe ai kishte shumë për zemër, sidomos për këtë librin më fliste shpesh dhe për Mërkurin më fliste shpesh, për Mërkurbuan, ai sa dhe unë me ato çfarë edhe unë u dashurova pas librit gjatë kohës që po korrigjoja dhe po redaktoja për kthimin. Dhe ndonjëherë gjatë redaktimit për kthimin, kur nuk kuptoja në një fjalë që kishte shkruar ai, merja telefonin për të komunikuar me të. Instinktivisht. Absolutisht. Dhe thosha çka ke shkruar këtu, dhe pas e lëshoja telefonin sa e kuptoja që ai s'ishte më. Kështu që është një përjetim personal i madh, i vështirë për mua, shumë i vështirë.
Falenderoj Zotin, falenderoj familjen time, falenderoj miqt, shokët gjithë që më kanë dhënë pranë në këto ditë vështira. Fëmijët e vegjël sigurisht kërkojnë shumë përkushtim nga ana ime dhe unë edhe me ato dhe ato gënjej mendje edhe me ato. Kur e mbyllë librin, the diçka me mendje, the diçka Altinit? I kam thënë, do ta botoj motra dhe më ka dalë në ëndër pa atë natë. Sepse ai komunikimi im, unë besoj shumë në Zot fatikisht dhe mendoj se vdekja në fakt nuk është largim i joni, thjesht është lindje e shpirtit, ikon trupi po shpirti është dhe unë mendoj dhe besoj te Zoti shumë, besoj dhe që njeriu jeton pasaj dhe fakti që ëndrat ti komunikon me të tregon që shpirti ti jeton. Dhe i thash motra ta bëri, librin gati, do ta publikoj dhe ai më doli në ëndër. Dhe kështu që komunikuam bashkë, nuk më mend shumë çfarë folëm, por që ishte shumë i lumtur, pra ishte gëzuar që unë po ja bëja dhe po ja botoja. Po në fakt zani i koronit, që ka përkthyer nga greqishtja Elena Kocaqi, e ka përfunduar pas ikjes së tij nga kjo jetë, motra e tij Elena Kocaqi, që titullohet Trimëritë e mërkur buas, nuk ishte vetëm ëndër e tij, ai kishte shumë projekte, për ato do të flasim pas pak se tani do të shkojmë publicitet. Përshëndetje të gjithëve, unë jam Jonida Sheu dhe kjo është Pasdite në Top Channel. Do t'ju lutesha të klikonit këtu për t'u regjistruar në kanalin e Top Channelit dhe të keni mundësi të merrni në telefonin tuaj pjesët e fundit të programit ton. Ndërkohë, të klikoni edhe këtu për të parë videot më të shikuara. Faleminderit.